në ndishtni në kanalin të në YouTube duke bërë subscribe. Një vajzë një vjeqare shqiptare është duke luftuar me sjetës dhe vdekjes pas i karën nga kati treti një palati në zonën e Madonina të Modenos, Itali. Kë incident i rënë në familjen shqiptare ka ndodhur pak para orës 10.30 mëngjesit nëna e Vogëlushës, një 25 vjeçare shqiptare, ka qenë në shtëpi me të kur Vogëlushja ju afrua dritares në Papafingo, ku ndodhet edhe dhoma e gjumit të tyre dhe arriti të përkulej deri sa u rëzua. Ajo u rëzua nga 6 metra lartësi dhe kur përfundoi në obor, nëna e ka gjetur pa shenja jetë, por i dha ndihmën e parë. Ajo mori Vogëlushën në krah dhe kërkoi ndihmë në klinikën veterinare që ndodhej pranë shtëpisë. Pas kësaj ajo është transportuar me urgjencë në spital, ku është intubuar dhe ndodhet në gjendje shumë të rëndë. Oficerët e policisë kanë marrë në pyetje nënën e Vogëlushës, por edhe të fqinjeve, të cilët i erdhën në ndihmë në momentin kur ndodhi ngjarja e rëndë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.